Ata janë shumë të zhurmshëm, e thash edhe më përpara. Filluan bisedën e tyre që ndërkohë që bisedoja me Albanin. Por është momenti nda të regojnë më shumë për misin e tyre 65 vjeçare. Që në fillore, Edmond Tupja, profesori, përkthyesi, shkrimtari, mirëmëngjes, mirë se vjen, dhe Sotir Qiriaqi, vrapues, maratonomak, një shpirt i lirë, do ta thoja unë, i Tiranës tonë. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirëmëngjes, ju falenderojmë për ftesën. Unë mendoj që në mënyrë lakonike, në mënyrë koncize, krejtësisht të thjesht, si gjuhë e modelit poezisë shqiptare Naimit dhe si gjuhë e Montupes, jo si gjuhë e ime, si jam sportist, nuk mund të ketë në një studio televizive dhe në botë ndoshta, që të bashkohen dy shpirtat të lirë, Montupi dhe Sotir Qiriaqi në moshën 77, do më thënë, dy shtata që në pambe duken të rëzikshme, po janë të buta të mira. Dhe që një mesaj... Se duken të rëzikshme në film? Është 007 e famshme. 007 e famshme. Keni qënë 007 në rinjë në dojë? Ata e di Ministerë Mërënshme që ka të falsikuar gjithë dokumentet e njerëzve, i ka bosi ka dash vetë. Shtata është 7-3, shtata dhe nënda janë shifra, janë numra, që kanë histori. Qartë. Në gjë fush, treshi, flasim, duhet, Freud e ka shpjeguar që është treshi, ne e dim që është treshi. Mund ta rikujtojmë? Se ndoshta ka nga ata që se din. Treshi është origjina. Sa mund thonë Trini e Shenjtë? Trini e Shenjtë, pa jo ishe të zinë Trinin erotike. Jo ishe Trini e Shenjtë. A, Trini erotike. Erotizmi është një versioni pa dukshëm, edhe që sulmohet me gurë, edhe e që diqme që ato që gjynë me gurë, i kapë në një hotel ose në i dhomë private duke bërë erotizm. Kjo është sot Shqipëria. Ose i kapë në zyrë. Ja, ata e kemi thonë, profesor, në ca emisione kam thonë që... Pos... Ja, në problem, se është jemi tamom temë. Pa tjeder, pa tjeder, në temë jemi, po të da them dhe unë një qëtaj. Kur fletë Mondi, Mondi nuk fletë sepse e ka parë në shkollën fillore. Pa tjeder. Mondi fletë, e ka shkletuar Bëmarshen, ka Balzakun, i Gojën, i Zvajkun. E ka gjithër me së librave. Leon Torsoj, një minutë, dëmasin gjithë të cilë në mënyrë të qëndishme kanë trajtuar qëshën e martesë. Martesa nuk është terror. Martesa është uni, e cila nga njërës terrorist këthejet në terror. Që do të thotë që aty ku zhvillohet jeta familjare, 14-14 që i famshë, që me gjitha dhe përësorë në një emision këmëtonë, sot shëgjere shqiptare ka preashtuar 14-14. Dhe me një uforit të qëndishme e snobiste, këta lëvizin në për rrugë pa krye të hoteleve dhe të zyre dhe dund që ta transformojnë familjen. Brezion ka gjithmonë ka qenë korekt me familjen, kemi qenë të mirë. Profesor Tupja ka pas edhe ka problem në djalit, është një altruist i madhë. Unë kam problemin e bashortës, jam vetëm. Me gjithë të zotë është i madhë të bashosh dy njerës në asë një studio në botë të moshës 70 vjetë misi, se shikon, të kuptoni gjo. Si ka mundësi që, kur jeni takuar ju në filmin? Për parë jemi takuar në Kopësht. Në Kopësht? Po. Kopësht i nëmër 3. Nëmër 3. Dhe për pasë më të bugur që atë grukashën i thoshim në atë erë, që mos bite longu i supës dhe longu i qumshit, më se zdim kjo këto. Sepse sot Shqipëria drejtojt nga njëri s'kam bërë Kopësht fare. Asë si ka... Të japë një kuriositet bashkë me Montupin. Jo, mos ma hiqë këtë detaj. Filin. Unë jam daldinë e 26 dhe kam lindur maternitetin Jani Basho. Dhe më ka pritur në maternitet, në dorë janë ato të famshë në mitë, në Alla Nën Tereza. Ka qenë lajdja e famshë, lajdja e shoshë. Dhe më dhe unë jam rritur në ambjente kresisht që është bota që du ndimit tërë. Bashkë me Montupin, ne kemi qenë kujtësarinë e gjysheve, kemi qenë kujtësarinë e nënave, kemi pas një fëmini jo të lodhshme, të gëzushme sepse kishte koncepte ala lindje, ala perëndimore, do më në që zhvilloheshim rrëmet e vitë të rikëto, dhe në kopë shmi trajtoheshin si kriesat pafajshme. Dhe atërë ne kemi, sidomos Montupja, bashkë me shumë shok të tjerë, që mund t'i përmenim se janë korifet e shëknisë tonë, Piero Kavaja, Max Konomi, Ljura Dovicka, Ljanda Vrami, e shumë të tjerë, poete, Bendreniga, edhe jërë. Është një brez i cili ka duruar një mikropresion të asaj kohë, i cili ishe i pa dukshëm, për ishe rral, dhe kanë triumfuar, dhe sot nga triumfatorë mëtë në rezistenti maj modi brezit tonë, unë e detyroj të themë se është dhe një publik, Leon, se unë jam rrasë unikal, jam tjetër gjo, Montupi është përfajsu si rezistensës e gjithë fushave anë njerëzore që bëhët në Shqipëri.
ku do del, ku do flet, dhe ata që i kam pasur tromaksisht nga fjala seks, ose nga fjala pa unë shkurtër e tjerë, ato sot janë më të rrezikshmit, dhe tupja i shpjegon pse njeriu është një krijesë që duhet trajtu me butësinë e Zotit dhe me prekën e duarve dhe me puthin e artë. Ky është mund tupja. Shumë e bukur, po. Tani. Faleminderit. I lutem asgjë. Profesor, kështu ta bën gjithmonë komentin? Jo gjithmonë, jo gjithmonë. Jo, se kthesh. Po, ju jeni takuar bashkëkopësht. Po. E mbani mend, domethënë si unë kërë e kam shkruar, po të shimë e rejën të e mund të përsejtë. Kopështë ishte, është, ka qenë dhe do jetë, themelor për formimin, për kapërcimin e komplekseve të ndryshme që ka fëmija. Në Kopështë fillon socializimi ti, të mëndë shoqërizimi. Kuptojnë që nuk është babi, mami, gjyshja, e që më lastojnë. Aty bime kërë. Por jeta jote do ketë njerës të ndryshme. Kështu që, aty fillojnë edhe ato që ka me zunjë vargë të Baudelaire-it. Baudelaire, paradis des amours enfantines. Pra, dhe parajsa e blerët e dashurive fëmirore. Fëmirore. Aty kishte simpatira midis të voglat pa thajshme. Ishte dikuj divergjente. Për kë ke patur simpati? Për kë ke patur simpati? E para ka qenë Slavica. Slavica. E dyta po ka qenë Natasha. Natasha. Slavica nuk e takova më mbasi do iku koha e kopshtit. Por, Natashën e takova kur isha në gjimnazë. Po shiko. Va. Ju ishte. Edhe Sotiri, Natashën dhe Slavisën kishte? Ja, pritëse ta sotirën, s'ka nevoj për shumë. Tashi t'jemi korekt. Jeta njërzore është jetë reale. Ne do t'kalëm, të kthejmi të kë... Po dhe Natasha dhe Slavica, reale... Më falë, të kthejmi ke korat modernet të omerizmit. Të dalim ka jo perandori e Trojës aty që ishte, me Agamemnonin e me Elenën. Të shqip, s'kënde Tupja, mon Tupja, së të dashë më falë, se kemi dhe shok Tupja, mon Tupja, në këto vide ka shpallosur apur që është jeta. Kush nuk do me kuptu, mos ta kuptoj. Njeriu, në rrallë parë du të dojë vetën, ta dojë vetën shumë. Ne kemi qenë fëmi dhe se njerëzit duen të anatemojnë të kaluarën me forma nga më të ndryshmet. Unë kam qenë shumë emision të televizijë dhe për veshtet për lëmët. Du të themi këtoj që është një shprej që ka thonë një shoku jonë, që e gjithë Shqipëria, 2 milion sklever punoshin për Tironën. 2 milion sklever në Shqipëri, nga Puka deri në Delvin, nga Korçë deri në Durrës, të gjithë. Punoshim për Tironë që Tironë mos ishte e përjashtume, të ishte afër varfërisë, sepse në Tironë do filloshin revoltat. Dhe ko e vërtetoj. Po, Sotir, sot që jemi duke diskutuar për këtë misin, qëfar gjetë ti tek Edmondi që nuk e kishe ti? Ja ta thotë Sotir. E pare jërë, do të kuptojmë qarë, se unë do të shpallohë sot pikpamen time, dhe për ato që vonë sot Shqipëria Shqiptare, e pushurën nga snobizët dhe vegetarët, të cilë kujtojnë se Shqipëria është tyre. Se në unë uhtoj, gjithën e gjithë botën. Bilës jam ka marrë nga disa gare, të shtonit do vrapojnë në Pogradec. Unë mendoj kështu që, ja ku është dhe profesori, që të gjithë ne, mosha jonë dhe të tjerë, do të kthejnë pas një historinë e fëminisë. Fatëbarsisht, ne, brez jonë, ka pas një fëmini të ngopur me dashuri, të ngopur me mirëqenje, pa mërë që ka qenë situatës dhe një ashtë. E varfër nga ushimi, po e pasur shpirtërore. Në 24 në Shqipëria ka qenë vëndi i varfër, një minut ta qenë dhe në fund. Po ja, se unë duat të ndalim pak të këmisia juj, se po mi konsumove gjithë... Po jo, po misia aty ndil ke ajo që ishim ne. Dhe pas këtaj gjithë shka u stabilizu. Dhe s'mu dalë që ta anate moshti, se njerëzit ne jetonim, një minut jetonim, ishim format strikte që jetonim, dhe vëndë ishim e racionet gjithë të tje. Por ka i problem shumë të prejvët, që shoqëria shqiptare imitohet në klasike Evropën përëndimor, për dhe lindore, në qëshën e kopshtave. Do më kopshtet e Shqipëris, shkollet e Shqipëris, ishë në diktat në kujdesaris njërzore të mësuzve dhe edukatorive, të cilë sakrifikonin shumë për fëmit. Në këtë suaz, në këtë përëndorit të kopshtave, unë jam njofë me mondin. Edhe mas mondit, ne kemi rrujtë më njësi, me gjithë se mondit ka kalu peripecit fuqishme sociale familjare, ashtë sa dhe unë, por në fund-fundit këmë bjeton. Ishte e vështirë, profesor, që të kishe mishë të ngushtë të kohën e komunizmi? Jo, kështë ngushtë kishim, ne.
E kuptoj, po, në atë kohë ti nuk ishe, nuk e dije se kush mund të fliste për të. Me për këtë unë ndër gjej sova kur i mat. Ati problem në kohën e destalinizimit, kur destalinizimit, 56, 56, 56 e famshme. Po, edhe u trëm shumë shpi. Unë e pa shqetësimin e prindërve, edhe shikoja edhe një shok të tij, Sofokli Fizollin. Fizollin, po. Edhe e psoi 56, pirin cigare shkon në vinin atë, sepse do ishin detyruar nga rrethanat. Qartë. Po juën histori, nuk marrën historia. Qartë, patjetër. Një përpjekje intelektualëve për t'ju kundërvën mënyrës diktatoriale të Enver Hoxhës, të qeverisjes së Enver Hoxhës. Domthonë, kërkonin demokraci, jo njëshi të vendosin njëshi. Bëmë sa duhet, kjo është fatkeqësi kombëtare, ne domë gjithmonë njëshi. Domë, kemi si, vuajmë nga sindroma e Stokholmit. Viktima adhuron gjelat. E adhuron. Me sa duket. Qartë, qartë. Me sa duket, qartë. Dhe, domethënë, ishin, familja ishte e pranishme. Qashin hodhë në familja. Kishe respekt për plejt, për gjyshin. Në qonin në kopësht. Në bëndë shumë mirë. Unë që një fëmi i pari, fëmija i madhë, i lastuar. Dajalarë, dhe kishim njëri për dajalarë, më kishim mësuar fjallë pisla, se ishte galat. Dhe ishe i lastuar. Pra dhe në atë kohë? Ishe te ka njësë. Rashën me këmë to, kur vajtë në kopësht. Ishe fëmi tjerë, këmë bëri shumë mirë. Po si, ka ishtë forta i ke kujtime të kopështit? Se me kalimin e kohës njeri u duke si kur i haron. I kam shkruar një... I ke shkruar? Një roman kam pasyruar... Po pse pikërish me Sotirin? Qërë gjithë e ti këtë Sotiri që se kishe ti vetë? Se kështu thonë është misia në njerë, është si plotësues. Ishte këmgurja ti, vullneti ti. Kjo, binde mirë vullneti se unë isha fëmi lastuar, i madhi nga fëmi. Kisha vullnet për mësimet. Mësoja, por kërë vende punët përplasësha me shokët, lënë futbol, bën gol, nuk ngurja këmë, se fizikisht nuk isha i fort. Po të kë Sotiri, majmen, gjithmonë ka qenë energjik. Ka qenë, unë edhe unë shpërtheja, po isha bombë që shpërtheja me vënesë, bombë me kurdisje. Se Sotiri së apërton dhe, vërtet, e kështë gjithë mija. Kur shikon të dika që, kasë për fëmijet, që isha i fort fizikisht dhe i martirizonte, të tjerët? I bullizonte. I bullizonte. Bullizim, ka pas bullizim. Si lejon të Sotirin? Ja. Ka patur raste që të kam mbrojtur Sotirin? Në kopësht, jo në kampionerve që mërstapën, 57. Jo kitë kërëmje, se e di që bëjnë disa uzurbator të shtypit shqiptarë, disa fmi të cilët kanë probleme për të tyre në International Corporation Rapportation, që bëjnë ato punë të tyre, sepse ka i problem shumë të prejve dhe dini uzëtëri që ne, shoqëria jonë e viteve të fëminis, nga viti 57 dhe në viti 90, shoqëria ka kaluar në peripeci nga më të ndryshmet. Shumë nga shokët tonë, familjet tonë, shokët tonë janë masakruar punën e tyre. Nuk ka rëndësi, nuk po t'i përmendim këtu, se kemi hapur ditë dëgjoj. Tash do bëj një pyetje unë. Si shpjegohet që gjithë kësaj periudhe 52-90, ne asnjë shok s'na ka bërë dëm. Kurse 90-2023, mori e njerëzve që kanë u lumtuar dhe kanë ndërtuar skena kot fantastike për mund, për Sotirin, për tjetën, për tjetën. Duke qenë më katarëve... Pse e vretë mundjen, Sotirin? Jo, për të thëmë, po ka shumë rëndësi kjo, sepse sot, unë e mendoj vetë, unë të ashti. Unë e kam dëgju mundje dhe ju dëgju dhe ju, unë zëta këtej të skenë këtu, nga skenë fëminore, të Alfonso Dodese dhe të tati të Dameqis, është zemrë e famshme Dameqis, ne imi një brez, edhe sot që po rezistojmë ne, mund të upi edhe shumë tjerës e neve, që janë mund të jenë shajista, profesionista, madhënëcija, ne kemi pasur një shëqërit të pasur, dhe ajo që është më kërësore, ka që një stilë të ere. Nëne Sotiri që ishë mësuse, merte Ermir Krantjen, Qune Fatimes. Nëna e mundit, merte Gjani Cikon. Dë mundon, e gjithë kjo skenë, ndërtojtë një misi arsimore, dhe unë mendoj që mundi e di, atë që thot gjigandi, kolosi i publicitetet dhe shkërtarve botërorë, fe Viktor Hugo, i thot që, që një nën vlenë për shumë se i qinë në punësa. Që që mundi është përfajsusi, i brezit tonë, që akoma e shumë. Ta shi problemit të shkujtë mesë. Unë kam shumë historinë jetën time, i kam gjitha të qarta, i kam shpinë gjitha,
Edhe jam qik stoik edhe lakonik, edhe jam dhe pak dembel. Edhe besoj se do filloj. Edhe mund t'i shkruash. Jo, besoj se do filloj të qëmtoj, edhe nuk do t'ari do t'mon tupen, por do t'jem një kalorës në rrugën për të rëguar të vërtetën. Ka ditur gjithmonë profesori që, kur them ka ditur, e ka patur talent që në fëmijëri të shkruante? Po që ma një minut është e. Absolutisht po. Pra, e dallonit të shkruarit. Të shkruarit, ishe më mirë të ndishe më mirë kur shkruaj, se kur nuk e kishe kaq të qartë, por isha mirë kur shkruaja. Yle, aso kohë kishte libra për fëmijë, plot. Po sa dush. Dhe ishe kishte libra me pralla ruse. Dhe unë kishe filluar, që janë klasë 4. Shkruaja, por duke imituar pralla ruse. Do më shkruaja që shkruaja, si që shkrimta që i në të kohë. Edhe ima atë, gjatë gjithë kohës, ishte gazetar, kishë marrë normale në Elbasanit. Elbasanit, po. A i mi artimet që a ishë një tomë, kujdese për. Pa, familja egzistante, një minu tjetër. Kishë familja ku egzistante. Se përmëndi ka i shperë që familja egzistante? Mendoni që familja sot nuk egziston ma i shumë në rritjen e një fëmija? Egziston, po ka probleme. Se profesor? Sepse fëmijet nuk luajnë më. Si diluanin futbol në edhe rrugë. Ose mënyrë lakonike, sot prindit, fëmijët ja kalon magjistarëve. Vazhdo. Se sot është kjo që i mbyll tableta, që i mbyll fëmijën vetë vetë. E kuptoj. Po, i izolon. Tendenca është, prirja është që t'i qenë fëmijët nëmër t'i bëjmë sa më të ditur. Më këtho është një nëne kishe fëmijën 10 vjetës, di 4 gjuhë, prit. Di 4 gjuhë. Po, ka marrë dëftecë, ka marrë dëshmi. Certifikat. Nuk ka, në përshkërë, ishim fëmijët e oboreve, se këshim obore. Kishim në obore, kishte kafsh, mase, qenë, plumba. Plumba, kam rritë plumba. Papagaj. Papagaj, dhe akoma s'kishin nëmi. Jo, ka një tek ishte. E papagalli që e mashin në kafas ato, ato eksperimentalistët. Jo, ne s'mashin në. Po, papagalli ishte të veshe. Edhe zi ishim me njëri tjetër, sha ishim. I e zën shpesh me së të tjere? Ja, ja. Së të tjere një, ha? Ja, po. E për qiko. Nuk zi e kë mbronë dhe praqë. Që vetë mbroje? Edhe jere, unë jam mbrojtës, jam apolog. Edhe unë po t'jam vetëm i fjallë të jere. Ne të shkojmë parlamentin shqiptarë sot, t'i bëjë deklamimun e t'i them, ju lutëm e njifni Walt Whitmanin, do thonë, Bernazhena, më stem gjonët, atë që thakë i shparë, në më tonë shikosë është problem, u mendoj që letërsia, muzika, letërsia, arti do të dominojnë në tekne. Në fakt, ajo periullë, para shërë të ndryshme, në komentu, ka dominu dhe ne punojme ala me teknologi, unë punojme teknologjinë vjetër, pa vërse e modernë. Po japës, shikosë sa e bukur që është kjo, ti punon me teknologjinë vjetër, po ke smartphone, dhe mua më bëri përshtypje një gjë. Ti ke smartphone, ndërsa profesor Tupja ka një telefon i jo smart. Nokia të para 16 vjetësh. Po, nëse mund të nxjerrësh, është të nxjerrë edhe sot tjerë, të dy së bashku. Pra ju pavarësisht se jeni shok ngushtë. Nuk jemi identik me njëri tjetër. E, pra nuk jeni fare identik me njëri tjetër. Dhe ishte fatkeqësi. Shiko, e shok, e dash të ndryshosh, të bësh profesorin më... Jo, jo, nuk ka... Më teknologjik? Jo, jo, shiko. A të bëj një krasim të bukur, mua më dhurojnë shumë. Këta më ka dhënë motre bashkëshorë Zim Kajiku. A, qartë, e ke dhurë? Edhe ma pruri, kër e rrë dhe për omash nga Austria në Tiranë. Që të kesh mundësit lidhesh me ta në video. Edhe unë po ju spëgoj, unë po ju spëgoj. Unë këtu mbaj, tu ke ju kam dalë në intervjit, ma me për internetin. Që folim atë në lidhe me demencër. Po. E di përësori. Po. Unë jam 200% në zegurë që dy njerës onë Shqipëri datlinë dhe 26, bashkëshorës të Palat e Pionerëve dhe të kampeve, që i kanë demencën 001 e me unë dhe Montupja. Të tjerët nga tërën dhejnë në kushinës me dhejnë në banjës. Sa përdi, ka shumë vetë moshë dhe papa, 200% e këtë sigurëta. Profesor, kush ka pas më shumë sukses me vajzët? E, ta themo, s'ka nevoj, ta themo. E, ta themo, nuk e ebë do të përgjitë, ne të shofim të. Montupja ka qenë modeli një imitacionit franceseve, e do shumë letërsi franceseve. Dhe këtoj nga trënë, përthëm për i e u Franca, thonë Franca, jo Franca, Moska, Beograd, s'kemi lidhe farma të në. Dhe mos dish letërsin franceseve, nuk di letërsin potërore. Në Francë, ta që du bë një pyte, pse nga Rusia, nga Leningradi, nga Moska, nga Varshava, nga Shqipëria, shoshin Paris, pse i ku Frederik Chopini edhe u bashku me Jos Sandin aty, në e rëgjim bashkë në aty
se ti thosh Zhosh Sandi nuk e din kush është. Ja, para sa. Asnjë nuk e di për shkakun që se ka emrin e vërtetë Stendali. Po çfarë na tregon kjo? Jo, kjo tregon që suksesin e vajzave që ka pasur. Jo, mund të thonë. E di se është problemi ata sfegosën ti punë vajz. Ë, në Tiranë ka qenë një rrugë që quhet rruga Broadway. Po. Në atë rrugë endeshin vajza të lira, çuna të çakërdisur, të veshur me imitacion se ekzistonte ala kultura ruso-franceze. Domethënë nga viti 60 deri viti 70 dominonte filmat francezë dhe italiane di profesorë. Ëh. Dhe aty bosh gjithë parada, ajo është shëtitore neske për sfet. Aty shëtitin gjithë qunët e gjithë gocët. Dhe mondi hyti ke ato qunët se ishe dhe gjatë. Gjithmonë të gjatë në ako kishin sukses, të shkurtit ishin shëpërtorë gjatëve, që oshin të rletë, ishte qesh. Si, e digë, e? Nuk kam qenë shumë Broadway. Jo, ti s'ke qenë Broadway, po dilë qëtë, bosh e gjirë ka jenë. Profesor, atër më thuaj, profesor, më thuaj, kush ka padur më shumë sukses me vajza? Ose kush ka ngacmuar më shumë? Ajo, no, shika, unë jam rritur një sfond sentimental. Sentimental. Nëna ime, kishë lindur në Greqi, shqiptare, pastor, në këpamja raciale. Qartë dhe putaj? Pastor, nga Korqa, nga familja Spiro Dzegës, piktorit të rridinit. Qartë? Piktor. Po. Po. Piktorit të rridinit. Ajo, kishë rritur më një, dhe më kishë rritur romane që ishin libra të ndaluar. Libat e verdh, famshë. Libat e verdh, kishte kështu bodhëria sentimental. Bia mallkuar, motat, ka qenë, no, tregon histori dashurie. Dhe kish lexuar edhe Kontin e Monte Kristos në greqisht ku kishte një ati tregtar në greqi. Okej. Okay. E kish lexuar. Dhe aty është një personazh që quhet Edmond Dantes. Edmond Dantes. Dantes. Dantes, papa. Dhe si duket, vajzë e re, si Mercedesi, si Mercedesi. Atë dashurime e personajin, me sa duke. Si që 14 vjetë, 13-14 vjetë, se ishte. Dhe, erdhi në Shqipëri, kriza e madhe e vitive 29-32, kriza e madhe, këtu e përkthejnë depresioni i madh, fjalë për fjalë. Ska nda që depresioni, depresioni i madh është këtu, kërë i sëmurë. Nese, mbyllëm të kapitur. Edhe, doli partizane dhe nuk takoj ndo një Edmond Dantes në mal, me partizane, dhe takoj një Skënder Tupja, baban tim. Ase që bëri, në thotë Freudi, bëri një transferim, një transfer. Kër u martua, kër pa që i lindi djarë, ja vuri emrin Edmond. Shu vjen emrin. Pra, sa të përbashkët ke ti me personajin, me libën? Asgjë të përbashkët, por mësova mësova se si ç'është dashuria, domethënë kuptimin që dashuria nuk është vetëm seks. Dashuria është ndjenjë. Bravo. Mendon do. Pa. Mendon rimendja tek ajo se ai. Po. Andron, fantazon me të, është vetëm me të. Dhe mendja, pastaj zemra. Diskutonit ju në atë kohë? Për këtë, me njëri tjetrin për këto gjëra? Po, ishim, shumë pak. Shumë pak, ishim, shiko, kishte lakonizëm atëherë. Shiko, t'jap një shembull unë. Shumë interesant. Unë kam qenë në shkollën Kristoforidhi dhe kam pas që ato më teju bën korifejt e Tiranës. Qunat të mrekullueshëm. Nuk pa për me nëmrat. Max Konomi, Lefter Pano, Lura Dovicka, Piero Cavaje, Vileta Shalqe, etc. Aty në klasë që ishim neve, kishim Marie Varfin, Gruna Andre Varfit, shkrimtar nga Ibara. Ka shkurt edhe për ullit aji. Unë jam... Unë përtulli me Mont Tupin në një studio televizive, ju deklaroj botërisht, ta din gjithë to. Nuk ka ju ke politike, se kam qenë i lëvizës e di profesori. As nuk kam punë farë me to. Le të vazhdojnë... Ka qenë shumë të e për antikonformisë se unë. E, le të vazhdojnë ato... Kishe më i urt, më i qetë, ishe për brënda. Ti e kishe revoltën brënda vedes, nërsa sotiri e shpreta. Unë ishe deklamiv, se unë ishe shef administrati i forësës më të modhe politike, që sot është ka kalun ka dyrin e tretë. Me gjenë shok të vetër. Po në atë kohë nuk diskutoni dhe njëri tjetëri. Do dalë ke kjo të ashtë. Më pëlqen kjo vajza, më pëlqen e vajza. Ja t'ja u themur, ja t'ja u themur. Diskutoni, të? Diskutoni. Po nuk kishte më në anfalë, në anfalë, po nuk kishte këshu gjera shumë. Telefon. Qërë me letra. Me letra, jetë ajarë, të kjo du me dalë, sa o shumë i mos. Me letra. Me letra, jetë shumë i mos. Edhe, qatë në ojtë është?
ne ishim klasë 4 fillore me me Maria Varfin, një zonj gru, ka dy vëllezër, ka një djalë skulptor të madh. Po, me Maria Varfin, po. Edhe ne ishim klasë. Një nga shoqet tona, Tatjana Çuçi, motra e la Çuçit, te si thot halla e këtij Çuçit. Të famshëm ish ministri. Ai pas Francika, çuni triumfit. Qartë. Ajo babai vet në 56 shkoi në ambasadë në Ungari. Edhe ne i bëm në klas me në krye zysh Marien, i bëm ceremoninë për cielës me lule me gjona. Vitet ikin. Të gjithë të gjona unë e deklamoj njerëzë në gjithë korat. Po. Dhe njerëzit zhvonin kur unë dola si një si violin e parë në Lëvizjen Demokratike me plebejt. E digë profesori. Ato kujtonin që Sotiri është me 7 vjeçare. Unë jam i rasë unikal, qumë zyshe me 7 vjeçare, kom shumë në ushtarë. Jo se nuk dija, po isha i motivum rebel. E kuptoj. Edhe kur e përcom të gocën e që iku, aty në klasë që ishte goca shumë të mira, që ishte në familje të mira, pa aty ishte edhe një vajzë tironse e cila e pa që ne i dham një fjongë me një letra sa e përgjëve, dhe ajo të nesën prurin mu një tub letre, si Dardanioni, ma dha me fjongë. E kërën kapja i baba vetë. Baba vetë ishë më brekushe me qifte. Erdi aty dhe e vrasë që të brisë, u ishe glas 4. Fajnë kishe gocë vetë, pritë, pritë. Edhe gjithë kjo histori, dhe kur unë, kur kjo kthehet, në vitin, pa të themë vitin 10, gocë mirë vetës, zyshës. Edhe unë e deklamoj të, atyre si boni për shtypje. Edhe ajo që jam i knajtë sot unë, sepse aktori që o kjo këtu, pa ja vej aktorin, Alen Delon, Edhe ja, ti bëjmë vetë për çetë, ja, ja, më ska. Edhe po, më tregoj historinë deri fund. Edhe ky po më suporton mua, po suportoj. Tash merr dy njerëz ti të moshës tonë, s'ka gjë le të kenë të mbështetin, të mbështetin atë situatë vështirë. Le të kenë sekretar partie në partinë e punës për prit, që të vinë të flasin për punën. Ato s'kan fëminime. Ato kanë vetëm kujtime të zhubroses katonareske. Ato ta gjejnë ku të duan. Problemi është që ky emision ka një mesazh për njerëzit. Njerëzit të kthehen ke vetë tyre, ta duan jetën. Të duan fëmijët, të duan shokët. Të kuptojnë, nuk është keq ta përdorësh gojën, as Balzakun, as Bernazhen. As të kujtosh edhe mos nuk e ka fajin korifejt e artit rus që ka dalë psikopat po shkatron botën. Ne do të kujtojmë të, ja profesori di shumë mirë. Ne kemi bërë kontakt këtu në moshë vogël. Atëherë të lexosh në moshën 10 vjeç të gjithë letërsinë franceze dhe italiane. Shumë pak njerëz ka pas, po korifeu që ka qenë më kontakt me letërsinë, ka dhe të tjerë, është miku im, i shoku i fëmijënisë. Jo, ka plot. Jo, jo, ka pas nuk deklamojmë profesor, më vjen keq. Ka plot njerëz. Profesor, ke patur shumë miq në jetën tënde? Jo, kam pasur shok, kam pasur njerëz që më duan, kam njerëz që kam dashur. Por kam qenë gjithmonë, ishë arritur me këtë edukatën e bamirësisë. Të më dhanë. Qërë do thotë? Gjyshe jemi, kushe e vogërë, unë isha 56, me flisë për Krishtin. Por si Krishti thotë, ke dy këmisha, a i tjeti s'ka jebi një këmisha. Të më dhanë është... Sistemi i bamirësisë. Ishte bamirësia. Altruizmi, ke dhuruar shumë. Që e ka edhe, e ka dhe Kurani i kanë, i kanë bamirësinë, e kanë. Bëmirësia... Ti gjitha fetë. Po, i kanë fetë, e kanë këtë kanë. Pa, në këtë drejtim, ndonë se unë jam ateist, në këtë drejtim, unë them që feja ka një, do më nështë edukatë. Duke ne shkatërim institucionet fetare që e gafa më e madhe. As Hitleri, as Stalini, as të diktatorët e nuk i shkatruan, fene, në nështruan, klerin, por feja ishte, kështë këpisa e bindjes të feja. Që duhet i shkonte për shtatë diktatorëve se të binden. Jo, ata donin, në Verozhë nuk ishte ateist, që thënë ateist. Jo, ateisti është dialog me tjetrin. E Verozhë ishte fodull, fodull politik. Këta, në Verozhë dish krijonte enverizmin, fejnë e të të bëjë aji. Aji të zëvëndësonte Zotin, Perëndin, Krishtin, Muhammedin. Aji të të zëvëndësonte. Dhe ti mendon që nuk u gjetë në asë një sistem tjetër, për vetë se në... Ja, vetëm ne. Vetëm ne. Po, ishte një tiran, ishte një përbindesh. E kam frikja politikanë ata në sotëm, në nërë të vetë... Edhe të pavetishme, e kanë vullën e enverozën shpirt. Se 50 vjetë në përshkoda, kalamajt e vegje, nëna parti, që është nëna parti për një fëmi? A, nëna, gjyshja, po nëna parti? Ma kanë thënë tua, e mitë Shqipërit, shkë nëna parti? Që e dy gjonë dhe sot? E dy gjonë? Jo, sot, jo, jo. Dikur? Dikur, po
U formatizua, si thua, u formzua. U formzua. Tani, këtu, brëndazhë shqiptari, flenjë, kjo është, edhe keqe dhe e mira, flenjë dhe Kiriu, dhe dhe bashkë, mba njëra tjetër e gërgjë, por flenjë diktatori vogël. Shikojnë që dhe sot, jebi pushtet shqiptari, pushtet, që a fjallë, Shqipe e mërkullushme. Pusht, pusht, pusht. Dhe më thënë, jo vetëm që vrapor mas femrave, por që bën maskaralleqe. Et etje për maskaralleqe. Ky është pushteti sot në Shqipëri. Që është ka u shkatuar. U qëndron këto fjalë gjithë pushtetarëve? A kjo u qëndron? Do logjik. Kjo është sot, po flas për sot më. Po. Por të gjithë pushtetarë, ku ka pushtet, do ketë gjithmonë probleme të tilla. Do ketë probleme. Do ketë se është uni. E kuptoj. Është uni. Edhe uni. Prandaj duhet vigilenca intelektuale dhe kulturore, rezistencë, qëndres duhet bërë. Jo t'i fukosh kravët. Pa. Edhe të servilosesh, edhe të spionosh. I ke thënë gjithmonë profesor Çerkendier për t'i thënë? Sotiri më the që ka qenë më i drejtë për drejtë, po ti ve? Po, jo, unë isha me tutesh, a isha me i frenuar. Po, po, me ndo, më thonin prindet, rotulloj gjunë 7 erë, ngojë pasë të flasë. Po sot, si e? Sot, ja, sot i mëshoj gojës. Pse? Po sepse në ndihem më mirë. Ndihesh më mirë? Ndihem më mirë. Apo me kalimin e viteve fillon dhe nuk? Jo, me kalimin e viteve njeri urtësohet. Urtësohet? Që duhet ty, që duhet ne. Jo, atë që mendim që ka me them. Them dhe këta, njeri jam, errare u më në mest. Gabimi është një zopra, njeri u gabon. Por, nuk jam gjitholog, nuk jam super mjeshtri, edhe gaboj, gaboj, përpranoj, ditë them falë. A nuk futoj në fushat e tjerave, nuk mund flasëm të shi për kromozomet, për e di që a janë, po. Kjo jam gaturën. Qërë të t'i thoje sot sotirit për misin të uaj, dhe për ta mbyllur në këta pjesë të uaj? Qërë të thoje unë sotirit? Pa. Sotirit është një shëmbull i përsosur i vullnetit. Me vullnet arjen shumë gjerë. Edhe i qëndresës, edhe i mos thënjes deri daj. Sepse ka i gjë, mund t'i thush deri daj, po, mund të mërzit e daja. E kuptaj. Që pëse ma bjë, më njërë, i thu daj derit, por do jem kështu si gjyvin. Mund të qiloj njëri jut, t'i thot deri daj, por po i the mund t'i t'mjallë, do t'a hash. Po i the, mund t'i t'mjallë, do t'a hash. Ose ajo batuta ime lakonike... Për ta mbyllur, sotirin. Për ta mbyllur, natyrisht. E fundit. E thaky, si thuj deri daj, edhe unë do themi diçka tjetër, më mirë një Sokrat i vujtur, se sa një deri kënaqur. Ju falenderoj shumë që në treguat sot misin të uaj. Shumë pak. Ato element që nga kopshti. Po të tjera do t'i lëm pak për t'i thëmë prate libri. Se po i theta një që gjitha të këshkrimi. Nuk thamë për lodrat. Edhe shumë detajt tjera. Ju falenderoj shumë që ishet në vërë. Jam shumë i knaqë që erda sot edhe më këtë një bojë një surprizë. Këtu do jemi, do takojemi për sëri. Faleminderit. Në ndërko pas pak miq do të flasim për pushimet shqiptarët. A i programojnë pushimet e tyre, pra a i planifikojnë pushimet e tyre, apo janë aventurierë, ecin me ndjesit e momentit. Pra nëse ndjenë tani për t'i bërë pushimet, mund të presin direkt biletën dhe të largohen. Kështu që pak minuta publicitet dhe rikthehemi me të ftuarit e fundit.